Qeverisë e Kosovës i ka mbetur edhe 3 ditë nga fati fundit ligjor për miratimin e buxhetit për vitin 2024, ndërsa opozita kërkon nga pushteti buxhet zhvillimor dhe më shumë buxhet për ushtri, polici, investime kapitale, rritjen e pagave dhe krijimin e vendeve të reja të punës. Ministria Financave, Punës dhe Transfereve tha për Kosova Press se artimi i buxhetit vjetor për vitin 2024 reflekton programin qeverisës dhe është i koordinuar me vlerësimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Deputeti nga radhët e PDK-s, Firat Shala, shprehet skeptik se do të mund të hartohet një buxhet zhvillimor nga qeveria e Kosovës për vitin 2024. Ende nuk ka ardhur draft buxheti për këtë vit që është vënuar sepse do të shkurtohej koha e debatit të brendshëm para miratimit të buxhetit. Si duket, problemet e mëdha janë në kalkulimin e shifra dhe për mbylljen e buxhetit për këtë vit në mënyrë që të bëhet planifikimi. Ne realisht po presim që të na vjetë drafti, pastaj në mënyrë profesionale dhe argumentuese si parti opozitare të analizojmë propozimet e qeverisë dhe të dhëmë komentet tona. Mbështetur në atë që kemi parë në vitet e kaluara, zakonisht buxheti vije në momentet të vona, kur mundësit për debat dhe planifikim të mirëfillt buxhetor për vendin janë gjithmonë të kufizuara nga kjo mazhorancë. Nuk do të dëshironim që ky buxhet të jetë siç ka shkuar në vitet e kaluara, buxhet i pa analizuar dhe i pa planifikuar, sepse pastaj edhe shkolla e realizimit projekteve është çfarë është. Dhe sot, nëse marrim realizimin e shkallës e investimeve kapitale, kemi diku në 18%, a jemi në mujtë e fundit të vitit kalendarik. Shala thot se qeveria duhet të mendojë më shumë për investime kapitale. Konsiderojmë që është pa përgjegjësi dhe pa aftësi menaxhuese me paranë publike, edhe pse në total kjo qeveri do thotë më tash shihet që s'ka qartësi në hapat e vetë investues dhe zhvillimor. Nuk është shumë e rëndësishme shuma e buxhetit, sepse ne edhe ashtu kemi, sa është e rëndësishme implementimi në objekte dhe në investime të qëndrueshme, por edhe në projekte realisht që ka nevojë dhe stimulojnë për shembull prodhimin vendor apo e stimulojnë rënjen e inflacionit apo hapjen e vendeve të lira të punës që tashmë është kthyer në, si më thon, breng të madhe ikja e të rive nga Kosova. Dhe nëse edhe në këtë planifikim buxhetor nuk kemi një qartësi të madhe për hapje të reja të vendeve të punës dhe për ndaljen e fuqisë punëtore dhe për subvencionimin e disa sektorëve që rrezikohen gjatë vitit 2024 nështë atë të mbyllin për shkak të fuqisë punëtore, atëherë ne do të kemi sugjerimet konkrete, vërejtjet konkrete dhe reagimet tona, si më thonë, publike. Në të njëjtën linjë është edhe deputetja nga radhët e LDK-s, Hykmete Bajrami, që deklaron se një pjesë e madhe e buxhetit të shkojë për investime kapitale. Ajo çfarë neve na shqetëson shumë, domethënë është ndryshimi i strukturës buxhetore ndër vite. Për shembull, na kemi pa në dy vitet e fundit struktura e buxhetit, raporti investime kapitale me subvencione, ka shku shumë në favor të subvencioneve dhe në dëm të investimeve kapitale. Vitin e këtë vit që jemi, dhe më tanë për 2023, ka dikun 42% e buxhetit shkon në subvencione, ndërkohë që vetëm 19% shkon në investime kapitale. Për këtë në 19%-ve, fatkeqësisht, një pjesë shumë e vogël po arrin me u shpenzu. Në muajt e parë, prej 900 milion euro sa kanë qenë të planifikume me u shpenzu për investime kapitale, për krejt viti normalisht, janë shpenzu vetëm 263 milion. Dhe më thonë, nga 900 milion të parapame për 12 muaj, në 9 muajt e parë janë shpenzu 263 milion, që është faktikisht shumë jashtëzakonisht e vogël. Edhe besoj që përgjegjësinë kryesore për këtë kanë organizatat buxhetore, po një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe, sidomos kur vim te mos realizimi projekteve kapitale në nivelin lokal, e ka pikërisht Ministria e Financave. Do thotë, ka pas një blokadë të hyrave vetanake të komunave dhe ato mjete janë liru vetëm në gusht të këti vitit. Tash imaginoni me krejt procedurat e prokurimit, ato mjete nuk mund të shpenzohen dhe do të barten komplet në vitin tjetër. Mbajtja e parave në bilancë bankar nuk ka kurfar vlere, njerës paguin taksa dhe tatime në mënyrë që ato t'ju kthehen në projekte dhe në shërbime dhe kjo nuk pëndodh pikërisht për shkak të mospunës Qeverisë Republikës Kosovës, edhe kjo është tepër shqetësuese sepse njerëz po ikin, nuk ka investime kapitale, keni pa edhe rritja ekonomike ka ra, domethënë ishte 2.02 më e ulta në dekadën e fundit në tremujorin e tretë të këtij viti, kështu që me të vërtetë gjendja nuk është as pak e mirë.
se qeveria nuk po tregua transparente për hartimin e buxhetit, e thot edhe deputeti nga radhët e AK-s, pa Lekaj. Megjithatë, kjo parti ka dhënë disa propozime se çfarë duhet të përfshihet në buxhetin e vitit të ardhshëm. Sa i përket projekcionit buxhetor për vitin 2024, ende ne nuk e kemi për të shqyrtuar këtë projekcion buxhetor, por ajo që blen theksohet është se ne si grup parlamentar do të kemi amandamente që kërkojmë që nga majoranca të votohen në një koeficienti për paga të rritet në 129 euro, po ashtu paga minimale të rritet prap në 450 euro dhe që veteranët të hynë në këtë kategori. Ajo që blenë theksohet, janë shumë projekte apo kërkesa që vinë nga komunat që ne do t'i amandamentojmë dhe do t'kërkojmë mbështetje. Por nëse nisemi nga praktikat e më pashme, nuk kemi hasë në mirë kuptim, sepse kjo qeveri banë bugjet elektoral dhe jo zhvillimit ekonomik. Me siguri se kjo qeveri zdoher ka marrë vendime ad hoc, edhe bugjetin vend që të diskutohet që nga fillimi i shtatorit, jemi vonuar dhe vinë që mrenda ditë, natë, të kryhet një bugjet, një projekcion bugjetor që duhet të jeti përdoshëm për një vit fiskal. Qeveria Kosovës kishte miratuar projekt ligjin për bugjetin e vitit 2023 në vlerë prej 3 miliard e 212 milion euro.